Infarktet tek të rinjt janë kthyer në një fenomen shqetësues për bluzat e bardha. Kardiologët thonë se deri para pak vitesh si faktor risku për problemet kardiake njiheshin vetëm hipertensioni, kolesteroli, diabeti, por tani më konsumi i substancave narkotike dhe alkooli po shton rrezikun e problemeve kardiake. Mosha është ulur ndjeshëm si pasoj shumë elementeve, si shkim përmendur më përpara, si pasoj e obezitetit dhe jetës jo shëndetshme, jetës sedentare. Duan pirjes teksuar, përdorimit të drograve të ndryshme. Po, sot hasen dhe individ me infart në moshat në 30 vjeç. Dhe kjo që këmban alarmin që du t'jemi gjithë kujdesshëm të parandalimi faktorit riskut, të cilët ditë që janë hipertensioni, dislipidemia, diabeti, duhani. Mjekët shprehen se të rinjt janë ndërgjegjësuar, por nuk është krijuar ende edukata shëndetësore për ta parandaluar një sëmundje më parë se të shkojnë për ta kuruar atë. Dikur një dhimbje gjokë si moshë të reja mendoj që është thjesht muskulare dhe nuk i drejtohe i trajtimit mjekësor, ndërsa sot, çdo individ me një dhimbje gjoksi është mjaftueshëm i ndërgjegjësuar për të shkuar në urgjencë dhe për të bërë një ekzaminim më të mirëfillt. Dhe aty padyshim që dalin dhe raste që janë në infarkt të kaluara. Sipas mjekëve janë disa simptoma që paralajmërojnë infarkt. Paraqitja një dhimbje gjoksi, paraqitja ndjesis palpitacioneve, ndjesive të trarave, që është mund të korelojme një aritmi prezente, mbajtje e frymës teksuar, këto janë tre element bazë që çdo individ në moshën e reja të paraqitet kardiologëve. Sëmundjet kardiovaskulare zënë vendin e parë jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë botën. Referuar Institutit të Statistikave, për vitin 2022 më shumë se gjysma e vdekjeve erdhi si pasojë e sëmundjeve të aparatit të qarkullimit të gjakut.